Superjatet e themeluesit të WhatsApp, Jan Cohn, u ankoruan së fund të minudurës. Monrai, superjati motorik rreth 100 metra i gjatë, është një tjetër kryevepër e prestigjozit holandez Fettschip, lançuar në vitin 2020, ndërsa superjati tjetër, Nebula, ka 2 vite që ka lançuar lundrimin ndërtuar nga Armon dhe në renditjen botërore për jatet më të mëdhenj. Nebula renditet në numrin 339. Monrise ka vlerën e rreth 220 milion dollarëve dhe ka një shpejtësi maksimale lundrimi prej 19.5 nyje. Kapaciteti akomodues i këtij jati është deri më 16 persona, ndërkohë që ekipazhi i tij ka 32 anëtar. Ky superjat përbohet nga një superstruktur alumini dhe ka një tonazh total prej 395.0 gta. Monrise aktualisht shndron në flamurin e ishujve Kaiman dhe është i dyti në botë për numrin e superjateve me 1408 jate të regjistruara. Në bordin e jatit që vjen nga Palma der Mallorca e Spanjës, është nisur drejt Venecias në Itali, ku ndodhet dhe vetë John Cohn. Ndërsa superjati tjetër Nebula po në pronësi të Cohn, përdori si anije ndihmëse për superjatin lundrues kryesor.